këtë moment e prita. Beatrix dhe Bora Zemani takohen pas mbarimit të emisionit, çfarë ndodhi. Donald Veshaj dhe Beatrix Ramosaj kanë qenë mjaft të komentuar ditëve të fundit për shkak të afrimitetit të madhë brenda shtepis se Big Brother VIP. Rrjeti ka shpërthyer në komente negative për shkak se Donaldi shprehu dashurin për Bora Zemanin, madje pak javë më parë i dhuroi edhe varsën e tij për përvjetorin e njohjes së tyre. Beatrix është kritikuar edhe për faktin se ka qenë ajo që më parë është shprehur entuziaste për dashurinë mes Borës dhe Donaldit, aq më tepër ku supozohet se me Borën të ketë pasur një njohje pasi kjo e fundit ka qenë çift me vëllain e saj Alban Ramosaj në spektaklin e vallëzimit Dance With Me. Ndonëse është spekuluar se mes dy banorëve të shtëpisë famshme është vetëm një loj, ishin ata që pranuan publikisht se e pëlqejnë njëri tjetrin. Beatrix lam brëm shtëpinë e Big Brother VIP Albania dhe pasi që mbaroi misionin, thuhet se Bora Zemani dhe Beatrix janë takuar rastësisht në hapësirat e Top Channel, por thuhet se nuk kishte asnjë përshënditje mes tyre. Mos harroni të bëni subscribe kanalin Lule për më të reja rreth showbizit.